Mirëmbrëma gjithëve. Në emër kolegëve të mi, Hashim thotë që duhet të fikim. Gjora Qitoku, shkurt Lola, duhet të fikim. Faleminderit. Melihate Tërmkulli, duhet të fikim. Faleminderit. Edhe na politikajt e kena bërsh, mjalloni duhet të fikim na për juve. Ja, ja, na për juve, qashtë. Mirëmbrëma gjithëve, gjithë juve që ka jeni në shtëpitë juaja, besoj ta keni ngrët me papuqe. Unë, Jakub Krasniqi, do t'ja fshoj këtë SMS, nëse s'ju pëlqen, kthema një ditë tjetër. Bisedimet me... Kush më ndërroi prej fushë? Po, dhe me thonë, unë kështu me folë, fjollë të meshme, krejt i morin për të budalme. Shtë është mas mirë të jështë me folë, fjollë të budalme. Një fjollë për pëllure e një budalë e shtu ka thonë. Me një hu nuk thurët gardhi. Jo, bre, nuk ka qështë. A, puna në sot, ma musela për nesë. Ljollë, mshile. Gurë, gurë, bje kreje. Jo, ka thonë, mos jam arë shoku të grëpën. Jo, për najsa, për lëvëdhësh. Tani është ajo fjolla tjetër e budallme, ministri i butë i thith dy mandate. Edhe jabë zët i manë kusko, unë që t'liste kësha shti edhe lullin. O, falim dhe. Dhe me thonë për SMS diçka për fund, kësha me thonë për vitin 2012, ma veç peshin edhe vetë e këni po është dënë komend, vitin 2013, ta shofë mi edhe vetë që e valoj zini. Më përsh nga unë Jakupi, shkërt, Kupa, Gatja Kupovski, faleminderit shumë. Atëherë, e ftoj më të modhin në vend, mas mije, Hashim Thoq. Sonte, dilni, rini, hani, pini, knaquni, sepse kem festën e vitit të ri, urime. Sepse edhe une deri tash kështu pi, kështu bon, rrët! Por, Hajradini më tha, mos pi shumë se ki me vozit edhe ki mu takume, baba, dimrin! Andaj, i nderuari bredhi i Republikës e Kosovës, të nderuar kikirikat e Republikës e Kosovës, të nderuar smoka, shtapicha, krem banane, të nderuar... Ju faleminderit. Të nderuar mandarina, të nderuara edhe ju o molla të qiruara që ju kam dërmen ditë natë. I nderuari dhe shumë i respektuari Baba Dimovski, mirë se erdhe në Republikën e Kosovës për këtë natë e madhe të vitit të ri. Andaj, të nderuar antar dhe simpatizante vitit të ri. Unë sot e kam një mesazh. E baj këtë mesazh sepse telefonin po ma përqojnë. Andaj të nderuar simpatizantë të vitit të ri. Unë sot kam ardhur që vitin e ri t'ja u rriti t'ja u baj me 365 dit. Sepse kjo qëllimi im, kjo suksesi im. Kam ardhur që sonte t'ju premtoj që edhe eurot e letrës t'ja rriti t'i baj pak ma të mëdhaja. Sepse pihan pazari po shkojnë. Flok, unë sonte kam ardhur që ti rriti edhe ndërtimet pa leje në tërë territorin e Republikës e Kosovës. Andaj edhe jertë të prandishëm, urime, festa e vitit rrish, do të mirë, suksese dhe shdo të mirë në jetë. A kështë mirë, baci ato. Andaj, gëzuar edhe jertë dhe jajo për fjales, fjallin Lora Qitoku, jo, jo, apo Meliate Tërmkollit. Ta vezi shpullë së gjitha që e fitim të tjerë. Jo, jo, ka pres në rrë. Meliate, të lutë në thamë në kompër pasi. O, më falë. Tele spektatur të ndëruar, mi mbrama. Përshenjë, unë jam Meli, Meliate Tërmkollit. Unë e kumë pas një list modhe me folë për kesh për ashimin për... Me si pahina në koalicijan, të ashatin Ramushi me to, Së për foli, edhe kam punu që t'jave në fundit fej se ardhë Ramushi, kam punu shumë. Shumë të djakë një vrejtë, shumë kanë punu, jërë zë kanë njështë. Edhe kja sërë, biskejke borëzit janë një kënejë, unë i kam e full ato temën, e? Ka dalë bërë që t'i kanë dorë.
Far dit grove, ik mësëm qeni të bura, ti këtu. Une nuk du me zgotë shumë gëzuar gjithë dhe i kofiteria për vitin 2013, dëshira ime kryesore është me bot duet me Mahmut Ferotin. Oh, e dehur jam. Kam bët s'ma mbaj. O, kom t'ish. Për mbaj, Lore. A, po, falim dhe. Një kis mave për gjithë. Sonte e nuk do t'flas për fizibilitete. As për liberalizimin, pas për nga dhënje. Unë personalisht besojm baba Dimri. Sepse baba Dimri ka rrohë, unë sot jam ministre. Kom tri dëshira për baba Dimri. E para është që ky vit ne të më gjenë të martu. Ka në mërë gëzuar. Faleminderit. Hadë për hajë, hadë për hajë. Unë si ministre ju boj thirje të gjithë meshkujve që të integrojnë. Do me thonë, prej sonte jo me hapun për ju të gjithë. Allahus muj. Dëshire e dyta, unë si tifoze Barcelonas, kisha dosh që kupën e ta merë Barcelona. Jo këtë kupë, po atë kupën. Ka më përmen amri se kesh flenjë. Dëshire e tretës, unë si ministra, si politikonë, edhe si deputete në parlamentin e Kosovës, e di që do të më përkrani ju të gjithë, e di që do të akim supportin tuaj, andaj jam shumë fizibilit, ja u them, dëshira e fundit, do me thonë për sonte, është, a din që ka pelo e sekret, se dhe ashtu baca Jakub e saboton, ma mirë pelo e sekret. Kandaj, një shpat, për njemi prej dheti dhe njo. Unë një prej dheti dhe njo, kur thëm njo, zërë thëm këzuar viti ri. A do okej? Dhet. Njau. Ti. A, ma shpet, bro, ma shpet. Ura nuk shkon shpet. 5. 4. 3, 2, 1, gëzuar! Gëzuar, gëzuar, që kam për